për pjesën e ndryqimit publik. Alianca për Shqiptarët pas konsultave me disa nga udhëhecit e pushtetit vendor dhe nga të dhënat që ata na transmetuan, kemi informacione se shumica njësive të pushtetit lokal furnizohen me energji elektrike në tregun liberal, edhe pse disa nga këto komuna furnizohen nga furnizuesi i mundësisë së fundit, ku çmimi kalkulohet me një kosto shtesë prej 50% nga çmimi që ofrohet në tregun liberal. Në bazë të çmimeve aktuale të aprovuara nga Komisioni Rregullator për Energji, për kategorinë konsumuese në drejtim publik, është caktuar vlera prej 7.35 denar për kilovator në të dyja tarifat matëse. Vlera e cila është, sa çmimi në tarifën e lartë për kategorinë konsumuese familjare e jo si shtekson në disa raste kryetari Komisionit Rregullator të Energjisë, se çmimi ndryqimit publik është sa tarifa e ullët në kategorinë konsumuese familjare, gjë që nuk përkon me realitetin. Po shtrohet pyetja pse po çohet kaq pluhur në këtë pjesë të furnizimit me energji elektrike në këtë kohë. Ndryqimi publik është një mire përgjithshme. Nuk ka karakter komercial e fitim prurës. Mandej i njëjti e sidomos në sezonin veror, në të shumtën e kohës po harxhon energji elektrike në intervalin kohor kur po konsum për konsumatorët familjar aplikohet tarifa e ulët, ku çmimi është shumë herë më i ulët nga ai që tarifohet ndryqimi publik. Është e palogjikshme që gigante ekonomik dhe firma të mëdha komerciale që janë të lidhura me tensionin e mesëm të shfrytëzojnë energji elektrike të subvencionuar nga qeveria në tregun universal, ndërsa ndryqimi publik si një emir e përgjithshme që i shërben komunitetit që jeton e vepron në atnjësi të pushtetit vendor të jetë i detyruar të furnizohet me energji elektrike nga tregu liberal.